Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Republika e Kosovës ka adhëruar në Konventën e Stambollit, në organizatën botërore të doganave me selinë në Bruxelles, duke bërë si shteti më i ri antar i kësaj konvente, ka njoftuar Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Ky antarësim do të përmirësoj përpjekjet e Kosovës për lehtësimin e tregtisë, do të tërheqë investimet të huaja dhe do të forcoj integrimin e saj në ekonominë globale, duke mbështetur kështu në rritjen e qëndrueshme ekonomike, thuhet në njoftim. Sekretari përgjithshëm e organizatës botërore doganave ka përgëzuar Kosovën për aderimin në Konventën e Stambollit dhe për kushtimin e saj për zbatimin e procedurave doganore që promovojnë lehtësimin dhe sigurinë e tregtisë. Kontributi i Gjermanisë në shtet ndërtimin e Kosovës është i madh, si në ndërtimin e kapaciteteve institucionale, ekonomike e të sigurisë. Kështu u tha në 25 vjetorin e bashkëpunimit zhvillimor ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë. Zëvendës ambasadori i Gjermanisë në Kosovë tha se përkushtimi i Gjermanisë ndaj Kosovës është i palekundur. Kosova dhe Gjermania shënua 25 vjetorin e bashkëpunimit zhvillimor me aktivitetet të ndryshme në kryeqytet. Përfaqësuesit e të dyja vendeve folën për dihmën që shteti Gjermani ka dhënë Kosovës ndër vite dhe përfitimet e saj. Gjermania është partneri kryesor tregtar për Kosovën. Gjermania është partneri edhe për investime kryesor, por edhe për sigurinë e Kosovës, për ekipin më të madh të KFOR-it për të mbajtur sigurinë e vendit tonë. Që unë jam dëshmitar i ndihmës gjermane është kur në vitin 2008 pas deklarimit të pavarësisë të Republikës së Kosovës, pas pavarësisë, Gjermania ishte një nga donatorët më fair dhe më të drejtë ndaj Republikës sonë. Zëvendës ambasadori gjerman tha se Kosova është një histori suksesi. Kë partneritet është dëshmi e mirësisë sonë të qëndrueshme dhe angazhimit tonë për një të ardhme më të ndryshme. Për gjatë 25 viteve të fundit, Kosova ka ndërmarë hapat e mdhenjë drejt zhvillimit ekonomik dhe social. Kosova është një rrëfim suksesi. Gjermania ka investuar gati 1 miliard euro, qysh prej vitit 1999, kur është çliruar në mbështetje të zhvillimit të këtij vendi. Në shënim të këtij përvjetorit të bashkëpunimit mes aktiviteteve të shumta, u prezantua dizajni i Body Beer si simbol i miqësisë mes dy shteteve. Prania e fuqishme e grave në politikë është një përgjigje mirë ndaj korrupsionit dhe një zgjidhje për të siguruar alternativa qëndrueshme qeverisëse, ka deklaruar ministrja Donika Gërvalla në takimin e grave ministre të punëve të jashtme që u mbajt në Toronto. Si pas njoftimit të Ministrisë e Punve të Jashtme dhe Diasporës, Gërvalla gjatë fjalimit theksoi se Kosova ka bërë përparim të dukshëm në përfaqësimin e grave në institucionet publike dhe se gratë nuk janë vetëm pjesëmarrëse, por aktore kyçe në zhvillimin e shoqërisë. Presidentja Vjosa Osmani ka kujtuar kolonel Ahmet Krasniqi në 26 vjetorin e vrasjes. Osmani ka shkruar se nderojnë jo vetëm njeriun, por vlerat që e mishëroj trimërin, qëndrueshmërin dhe angazhimin e palëkundur për lirin e Kosovës. Presidentja Osmani ka thënë se Krasniqi u vra në mënyrë të pabes dhe ishte viktim e një aktit të mirë që u përposh të agudas për pjekjen për lirin e Kosovës. Zbardhja e vrasjes së tij është obligim, ka shtuar Osmani. Edhe kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka përkujtuar kolonel Ahmet Krasniqi në 26 vjetorin e vrasjes. Përmes një postimi në Facebook, Abdigjiku tha se kolonel Krasniqi, ushtaraku e strategu profesionist, intelektuali i rrallë e misionari i lirisë dhe pavarësisë së Kosovës, ishte ai që i vendosi bazat e ushtrisë së Kosovës. Vrasja e tij ishte humbje e madhe për kombin, e cila thellohet edhe më tej nga mosbardhja e këtij akti kriminal, ka shkruar kreu i LDK-s. Ndrojmë temë të informacioneve, Ministria e Infrastrukturës ka njoftuar se nga e hëna deri më 25 shtator, rruga nacionale Prizren-Preval do të mbyllet për qarkullim, pasi operatori ekonomik do të filloj asfaltimin e saj.
banorët, por edhe vizitorët e Prevallës duhet të përdorin rrugë alternative. Mundësi për qarkullim do të kenë vetëm automjetët e emergjencave. Nga e hëna më 23 shtatore deri më 25 shtatore aksi rrugor Prizren Prevallë do të blokohet për shkak të punimeve. Jo të gjithë banorët dhe vizitorët e fshatrave të Luginës e Lumbardit dhe pikës turistike Prevallë janë të njoftuar me këtë informacion. Po shumë mirë një herë për një herë shumë mirë që po blokohet rruga, në ta nëreqin një herë për gjithmonë rrugën, se për ndryshe pëse blokohet rruga, ata ka nërësyën e vetë dhe shumë mirë bojnë. Nuk e në njëftim, edhe sot dhe iki bitës. Shukje. Do ikni? Pa. E në njëftu, për mes me djef, po. Besoj që kanë me edhe mbyllin, se në të nëreqin rrugën e ri. Shtrimi me asfalt është edhe mas dëshëm. Pjesën që është sepse ishte kishte grupa, kishte... A ka turist? Ka pe që kom vartë, unë ka pas vartë, po, por kom vartë që dyjave. Që dyjave? Për shkak të punimeve, drejtori shkollës e Mushnikovës, Sedat Bajrami, thotë se për 3 ditë mësimi nuk mund të zhvillohet normalisht. Unë si drejtor shkolle e kom pas për obligim me kontaktu drejtoreshën e arsimit të Luljetave Sele Gutaj edhe jemi morë vesh që ku drejtoresha ma dha lejen që unë ta bëj zgjidhjen. Duke biseduar me mësim dhonsit dhe nëzonsit, ne kemi morë vendim që ditën e hënë të pushojmë, ndërsa këtë ditë me orarin e një ta zavendësojmë ditën e shtunë. Ndërsa për këto dy ditë tjera, ditën e martë dhe ditën e mërkur, do të vendosim ditën e hënë. Ministria Infrastrukturës ka bërë të ditur përmes një komunikate për media se rruga rajonale R115, konkretisht segmenti i Prizren-Prevallë, do të jetë i mbyllur me rastin e asfaltimit. Mbyllja do të përfshi lokacionin nga dalja e Prizrenit Lagja Marashi deri tek tuneli i parë i rrugës për Llokfic. I kontaktuar nga RTK, operatori ekonomik që po bën kryerjen e punimeve tha se gjatë kësaj periudhe sa rruga do të jetë e bllokuar, do të mundsohen për qarkullim vetëm automjetet e emergjencave. Nesër mbahet maratona e Prishtinës, e cila nis nga sheshi Nën Tereza për të vazhduar në një shteg prej 22 kilometrash. Kryetari i Federatës Atletikës së Kosovës në një konferencë për medie ka dhënë detaje për maratonën. Nga ky vend nesër do të filloj maratona e plot, 22 km dhe 195 metra, ku do të kenë pjesëmarrës nga e tërë bota në miniatur, ndaj edhe vrapust, gjithsesi garusit që janë nga vendi, nga Kosova, por edhe nga jashtë. Ne si Federata Atletike e Kosovës gjithherë, do thotë 23-të me radhë, e kemi pasë gjithherë në mendje që ta përgadisim sa më tepër, sa më mirë, dhe sa më tepër që të vinë garus nga tërbota. Ne kemi filluar që më herët dhe tani gati jemi që nesër të startojmë që nga ora 9, ku nga ky vend ku jetë marshuta bukur e gjatë, por interesante që do të tregoj qytetarëve të Prishtinës dhe të Kosovës në përgjithësi se jemi të aftë të organizojmë edhe gara me karakter ndërkombëtar dhe të bëjmë atë që e bëjnë edhe shtetet më të zhvilluara në botë. Ishte e kjo e tëra për këtë edicion informativ, ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim në edicionet e mbrëmjes.